Reparti i zjarfikësve në Shkodër do të plotësohet edhe me 12 efektiv të rinj. Një lajm i mirë ky për këtë repart, thot drejtori Agim Ponari, pasi me shtimin e forcave edhe shërbimin ndaj çdo rasti emergjent do të jetë më i shpejtë dhe efektiv. Ka vite që kemi bërë kërkesa për këtë punë, besoj që ja kemi arrit qëllimin që të zbutim sadopak mungesën e efektivit. Do shtohen rreth 12 efektiv të rolit bazë, që do të na ndihmojë shumë për çdo situatë që do të na krijohet. Ponari thotë se me emërimin e 12 efektive të ri, tashmë reparti i zjarfikës do të ketë një organik prej 46 zjarfikësish në terren. 34 kemi pas rolit bazë, tani edhe 12, shkon diku te 46 dhe si ka qenë jemi shumë mirë tani. Sa i takon aksionit për lërimin e hapësirave ku bllokojnë lëvizjen e automjeteve të zjarfikësve, drejtori thotë se ndërhyrja po vijon. Aksioni vazhdon akoma, janë liruar hapësira dhe vazhdojnë të lirohen. Qytetarët janë ndërgjegjësuar, shumica i kanë hequr edhe vet. Policia bashkiake po bën punën e vet aty ku nuk lirohen nga qytetarët. Sezoni verës mund të quhet i suksesshëm për repartin zjarfikës në krahasim me bashkitë e tjera ku janë regjistruar 350 raste, të cilat janë izoluar pa bërë dëme të mëdha.